friends, welcome back and happy Sunday. Today it's January 4 and we started another vlog today in January. Okej, okej, ja ku jemi këtu dhe ja ku kemi fillu përsëri një video tjetër dhe përsëri do të jemi uh, duke e rregulluar tani këto këtu, uh, do të dalim në qytet, do të marrim disa gjëra e pastaj do të kthehemi uh, për këtë pjesën këtu. Kam një ide të mirë si do ta bëj, çka do ta bëj dhe kështu që pa humbur kohë, po ikim, po dalim, po i marrim s- gjërat edhe po shkojmë. Jashtë është shumë vran, uh, do t'ju tregoj dhe tani të shohim uh, si është jashtë edhe që, qysh do ta rregullojmë këto. Ko I want to change. E kam nxjerrë edhe qito edhe diçka me bo change. E, qito dyja po du mi vendosën që atje naltë edhe në qito edhe në qito po du mi vendosën uh, pendla uh, sorrash aty. E, qito po du mi largu, mi vendos përsëri të bardhat, but, but, unë po du me shku jashtë me marrë një qka greeni këtu me vendosën dhe për më doku më bukur, më mirë dhe kështu që me rregullu diçka qito po du me vendosën që atje nalt, qato po du me marrë me hek këto me vendosën qato, e kështu që të shohim do qito po du me plotsu, mi marrën gurët, mi marrë gjana tjera, mi vendos to tek altari edhe të shohim si do t'ja bëjmë dhe si do të duhet. Kështu që do të bëjmë një change, ja ku i kemi edhe këto gjanat këtu dhe qito drita do t'i largojmë. Okej, të shohim si po ja bëjmë. Shiko se çfarë kohe është një vrandësi shumë e keqe. Është raining edhe shiko. Ma është shumë e keq. 4 January, Christmas tree, it's here. 2026. Ue, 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 ja ku jemi dhe ja ku u kthyem nga qyteti, ishte vranët, ishte me shi, ishim në disa shërbime edhe morëm disa gjana të bukura që tash do t'ju tregoj edhe po fillojmë pastaj me rregullu, me bo shumë bukur dhe të shohim. Po kthehemi në Wizarding Live edhe kështu që po i ndrosh, ndriçojmë, po i rregullojmë altaret tonë. Okej, shiko se qa kemi bërë, le, shiko se sa bukur, e kam ble një kuror mbretërore, edhe është e bukur, mua po më pëlqen shumë, edhe dua ta vendosën në këtë pjesën këtu, uh, apo me vendosën edhe qështu, shiko sa bukur, kjo e ka këtu kurorën dhe ja ku është kurora këtu e cila apo edhe në anën tjetër qyshtët dhe fantastike po duket. Mo shumë bukur. Këtë do të vendosim diçka tjetër edhe do ta vendosim. So, vetëm do t'ja largojmë qito. Atëhere, ja ku është kjo këtu, të cilën unë e si e bëra qështu dhe e hapa, shiko. Shiko si është, si është, fantastike e bukur dhe është greeny, shumë shumë e bukur, shumë e mirë. Po mendoj ose qëtu ose qëtu. First do ta provoj qëtu, për shkak se është qëtu dhe e kam marrë vetëm one edhe e nga 3 e 48. 9 në 1.49. Kështu që nëse is good, është mirë, atë do ta blej another one për me bo një këni, një këni edhe diçka tjetër kështu se e bukur. Do ta provoj qëto me vendos qëtu. Shiko se sa e bukur, sa e mirë. Ma, shumë e bukur. Greeni po rinë shumë bukur, kështu që të shohim sa do të blejmë, a do ta blejmë edhe në një tjetër. Shiko, po më pëlqen për momentin kështu, ë, atje nuk rike shumë bukur, kurse kjo këtu po rrin fantastike dhe ka ardhur deri këtu poshtë, e, si që paramenova une, edhe erdh kështu dhe për momentin po rrin aty. Nuk e di nëse rrëzohet ndonjë diçka, atëherë duhet t'i bëj një tjetër zgjedhje, por që ta vendosa qëto, qështët, edhe qëta qështu të cilën nuk rrëzohen më. Qëta qështu, shiko sa bukur, fantastike nejti kjo këtu, së bashku me këto këtu, kjo e vendu vendin e vet këtu, kjo këtu dhe qështu, e ndoshta edhe një greeni diçka këtu, shiko, edhe qëtu dua një greeni, me këto tani i di e kam atje, dhe ë qështu s'po di a mi vendosën qëtu, se qëto e bëra qështu, shiko, e largova ato dhe ja ku është kjo këtu, edhe do të vinë gjëra të cilat dal nga dal do t'i bëjmë. Po mua po më pëlqen, edhe që atje duhet një greeni, e nalt, pastaj qëtu e plotëson. Okej, të shohim se si do t'ja bëjmë. Bukur, po më pëlqen bukur. Wow. Shumë mirë. Shumë, shumë bukur po më pëlqen. Dhe është bërë taman kështu wizarding. Oj. Tani nuk po ti jam i largu qëtu. Për shkak se më, më duket që po e prishim pakës. Po e prishim. Në kohën ashtu krejt dras. Nuk po ti. Mi fillu mi largu nga këto, këtu, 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 që kjo ka shumë sene edhe që kjo ka ma pak sene. Ma, s'po ti. Po më duket që rrin, po më rrin ma bukur me këto. Rrin ma mirë. Greeni, greeni rrin ma bukur me të shohim. Shiko, unë dua t'i vendosën qëto gjana edhe dritat again të bardhat për shkak se një herë për një herë qyshtut dhe nuk po me ditë qëto qyshtut a muj me vendos. Okej. Bukur po rrin. Apo shiko, unë jam duke i vendosur edhe gurët tani, të cilët po i vendosi lart edhe poshtë, qëtu, për të dyjat kom vendosur një qëtu, edhe një që aty po vendosi, edhe shiko, greeni e vendosa këtu, bukur po rrin, edhe qëto qështut, oh, qështut, e cila është me letrën e vet, se cila është me kështut, është kështut. Wow! Up. Dhe kështut, shiko. Mund të jetë bukur fantastike. Qëto ma këndej. Qëtu duhet me vendosë disa fletore libra. Që atje lart duhet me vendosën uh, diçka tjetër. Edhe qëto e vendosa qëtu. Më duket që qëto do ta vendos qëtu. Qëtu, qëtu, kadal kadal do shohim se qa do të kemi. Edhe tani gurët e vegjël do t'i vendos qëtu. Shiko. Edhe gurët e vegjël këtu dhe gurët i përfundova. Tani do të vendosim këtu edhe këtu diçka, por e shoh se nuk po di se ç'a më bo qëtu, a mi hek ajo. Ma. Ti vendosim edhe dritat. Ja shiko, për momentin është kështut. Shiko se sa bukur po duket kjo këtu, mas nalti këtu. Dhe ja ku është kjo këtu. E shohim këtu. Shiko se sa bukur, sa mirë. I kam vendos këtu, këtu kështu. Shiko, kjo pjesa po më pëlqen shumë dhe ishte shumë e qëlluar që e mora këto dhe tani këtu do të plotësohen. Shiko, këtu edhe altari do të plotësohet këtu. Pastaj të vendosëm qiriu. Edhe lutja është këtu. Dhe këtu kështu të uji. Shiko vendosa qëto qështu fantastike, po duket bukur mirë. Shiko një herë qështut. Ndoshta nuk o definitive qëtu edhe shohim diçka. Qa do të bëjmë, si do t'ja bëjmë. Të shohim qëtu, e ku marrë këto, këto e vendosa kështu, këtu dhe këtu. Dritat i kam vendos këtu, të cilën edhe po i fusëm brenda kësaj tu, që të duken ma bukur, ma mirë. Qështut, edhe fantastike. Qështut. Dhe shiko kjo e fundit, si është këtu, e bona kështut, e qëta greeni, i vendosa kështut, dhe ndoshta edhe qëtu disa libra duhet të vendosen, dhe bukur po duket. Fantastike, kështu mirë, qëto po më pëlqen. Dhe Wizarding. Që kjo qëto diçka duhet më më change. Edhe qëtu e vendosa qëto qështut, e lash qëtu dhe bukur po duket qëto qështut për ta vendos qështu. Edhe me drita shymën pastaj po. Shiko me drita të shymne. Se si po duket, bukur mirë. Fantastike. Okej, ja ku jemi këtu dhe tani po pushojmë, e kemi kry një herë. Jemi kemi filluar me Valentine's Day edhe jam këtu po shikoj filma, e kam bredhin tim dhe i kam dritat akoma të gjitha të ndezura këtu dhe edhe këtu. Kështu që tomorrow do të largojmë akoma gjëra edhe do të kthehemi në normalitet. Pak a shumë. Do ta përfundojmë përsëri videon këtu, pranë bredhit dhe të shohim pastaj. Jam i lodhur edhe po shkoj për flaj. Kemi punu shumë e do të tregoj tomorrow se si kemi rregulluar ato gjanat pak ma tepër, pastaj kemi edhe largimin e disa dekoreve edhe kështu që dal nga dal pak a shumë po hyjmë. Tomorrow it's edhe Befana night. Yeah, se me gjashtën o Befana day. Kështu që të shohim si do t'ja bëjmë. Kjo pra është edhe tëra, sa i përket edhe kësaj video të cilën kemi përgatitur për sot me të katërtin. Gjithë ju që pëlqeni video mia, bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you tomorrow.